Matjen e bëri dikush tjetër, por më të u krenua partia në pushtet. Barometri Ballkanik paraqiti Kosovën liderin e rajon me nivelin më të ulët të papunësis. Vetëm 4% e popullatës doli të jetë e papunë, derisa pasaj vjen Serbia me 7% të papunëve, Mali Zi me 9% e Maqedonia Veriut me 13%. E kjo për lëvizjen vendvendosje nuk është e habitshme. Kjo ka për shkak të rritjes ekonomike, e cila është bazuar në eksportin e shërbime dhe në shpenzimet qeveritare dhe investimet e huaja direkte. Të gjitha këto përfshirë me remitenca kanë kontribuar do të që të shtohet në mënyrë masive. Shikoni të dhënat, eksporti mallra dhe shërbime nga 1.5 miliard ka ardhur në 4 miliard si vjet. Por ndryshe mendon ekonomisti Mustafa Kadriaj, ai nuk i beson barometrit Ballkanik e nuk pajtohet as me deklarimin e vetëvendosjes për investime. Regjistrimi i fundit të popullsisë sepse kemi minus 300 mijë banorë dhe ky fakt që do të thotë se kemi do të thotë qytetarë të larguar nga vendi, në fakt ja detyrimisht e ul në fakt thjesht papunësinë dhe këto nuk qëndron që këta në bost politika është zhvillimore dhe kur flasëm të politikat zhvillimore se asë një qeveri tjetër, kjo qeveri nuk ka pas fare politika zhvillimore dhe nuk i asë një investim direkt nga ona qeveris. E gënjeshtër këtë të dhënë ka quajtur deputeti Lidhës Demokratike të Kosovës Besjan Mustafa. Madje i ka ironizuar duke thënë se në Gjermani papunësia është 3.7% e Kosova veç pak më keq 4%.